7 zanit me 4 fëmi një herësh nuk janë shumë të zakonçme në Kosovë, por edhe në botë. Një nën kosovare në shkurt të këtij viti kishte lindur 4 njak në klinikën në ginekologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Drejtori ginekologjisë Jakup Ismaili tregon se kjo lindje u krye me prerje cezariane. Por në 7 zanit e tila, foshnjat jo gjithmon arrin të zhvillojnë peshën e duhur për të mbijetuar. Duke pas parasysh se pesha këtyre bebave ka qenë e vogël, do të pe 1240, 1350, 1300 dhe 1500 gram. Këto lindje, pas përfundim të lindjes, me njëherë beba transferohen në klinike në neonatologjisë dhe ata janë përgjegjës për marrëvajtjen e punës. Me sa kam informata, nga këto beba, njëri për tyre kam bjetuar dhe si pas fjallet të drejtorit të neonatologjisë ka shkuar në gjendje të mirë në shtëpi. Jo shumë të shpeshta janë edhe rastet me trinjak. Gjatë 3 mujorit të partë të këti viti në QQK, 5 gra lindë nga 3 fëmi një herësh. Këto raste si pas drejtorit Ismaili në shumicën e rasteve përfundojnë me lindje të parakoshme. Zakonisht numri këto lindje përfundojnë para kohë, kështu që shumica e rasteve përfundojnë me prerje cezariane, por ka lindje të cilat lindjet me bineq që përfundojnë edhe me lindje normale. Ndërsa rastet e binjakëve janë më të shpeshta, gjithsej 31 raste. Por në total në ginekologji, përgjatë këtyre 3 muajve lindën 1929 foshnje. Shanse që një çift të ketë 4 njak janë nga 1 në 11 milion deri 1 në 15 milion në botë, thot Brian Reinhardt, mjek specialist në një spital në Dallas.